Ndër ka qëtani është koha që si çdo të premte që kemi rubriken rikthim në kohë, e sot kemi kënaqësin që me ne në studio është kryetari i Prizrenit, Shaqir Totaj. Mirë mëngjes, kryetari, fillimisht faleminderit shumë që erdhët. Mirë mëngjes, juve edhe faleminderit për ftesën. Mu dok interesant kjo emision me një strukturë interesante, prandaj edhe pranova mu që ka qëherë të marrë për Prizrenit. A pritove mu zgju? Po jo shumë, për shkak se zakonisht zgjohen në orën 7, mirë po sa du dash gjysore më herët, po me gjithat e mirë. Do shtë edhe përshka këtë rrugës, së pak më larkë. Pak më larkë. Falemderi që jeni sot me ne në studio. Po pak më larkë, po tu ju falemderu faktit që kemi një autostradë, po në mundësën ma shpejt marë. Edhe masë e s'kishtë më shku në Prishtinë, po më këthuj këtu në onë djathë, atëherë e erdhëm shpejt. Qësh është Prizreni? Po Prizreni është, zakonisht është mirë. Mirë po, tash për festat viti 3 ka qenë pak ma stolisun, ma regullum. E kemi pas edhe një rock koncert me 31 dhëtorë. Në ora 9:30 ka fillu, kemi pas një atmosferë të mirë. Po që e kanë komentu shumë edhe qytetarët e Prizrenit, edhe në fakt e kanë mirë pritë dhe e kanë duar trokit këtë koncert, për shkak se ju ka dash për këto festat e fund vitit me pas edhe koncertet të tila. Po e vërtet është kjo, po është ma interesant fakti se në Prizren asë njëherë nuk është majtë një rock koncert natën në vitit 3. Po, vitin e kalum, këtë arsye. Vitin e kalum tentu me majtë organizum këtë regull, mirë po për shkak pandemis nuk pa të mundësi me majtë koncertin, po si vjetë ma në fund u majtë, edhe bendet e kemi pas të Prizrenit, edhe ka qenë një mundësi edhe për ata, po edhe për publikun, me po që Prizreni më të vërtet ka talenta edhe ka tradit të rock muzikës, edhe ka kalu shumë mirë. Kryetari, po ndalim te ajo për çfarë keni ardhë sot. Tek lista e këngëve që keni sjellë 7 këngë, patë të vështirë me bu për zgjedhjen edhe ndonjën. Po jo, nuk e kom pas... Po që ishi ta dhuru si muzikës rock. Nuk e kom pas shtirë për shkak se këtu e në kongë me cilat po thuj se jem rritë, mi u thonë drejten edhe 15, mi pas libi kështë në bo shumë shpejt, po me gjitha ta e bona një selektim aty për aty, sepse gjitha kongë e ka një mesaj që ja jep edhe në ashtë ta lidhet me një moment caktu. Pra ndaj edhe e bona këtë përzjedhje. Regull. Po ndalimi të kënga e pa që keni zgjedh, July Morning, Unian Hip. Po, July Morning, Juraja Hip është një band i cili ka qenë aktiv diku ka fillimi viteve 70. Ka qenë një mega rock band. Kurse Juraja Hip, konga July Morning është një prej rock balladave legendare. Vetë titulli kongës July Morning tregon diçka për një mëngjes të korrikut. Edhe në atë kohë, unë kam qenë student kur e ndëgjoshim këtë kongë dhe shumë shpesh na ndodh kënë përpushime vjetore. Pas me flajt të natën, po më najt të tërin mëngjes. Edhe në mëngjes, July Morning, e dëgjoshim këtë kongë edhe të qysh një farë asociacioni, kryohet me atë ku. E keni shijuar pra jetën e natës, kur keni qenë më i ri në mosh? Po, kryesisht në për bregdet të Kroacis, edhe kryesisht në për rock klube. Ka pas mjaftë të tjere, se ka qenë muzika e popularizume. E kjo kongë, faktikisht, në i kujton ato mëngjeset hershme, të periudës ku kemi qenë studente edhe me shoshni, dhe gjëshim rock muzikë, bo edhe rishim shumë vonë, ose shumë herët. Po ju lidhë diçka ndryshta me mua inkorrekt, mu personalisht më lidhë shumë diçka, po ju vemi qenë se edhe e keni përgjithë. Po, zakonisht, koha e pushimeve vjetore, kur kemi qenë studente, ka qenë ma atraktive. Për shkak se kemi qenë shoshni, edhe kemi pas një shije parafërsisht njajtë, edhe janë momente shumë interesante, cilat ma fështirë ndodhin me një mosh ma të shtyme ose me një mosh ma të pjekun, po në kohë të studimeve edhe njeri e menon botën ndryshme, edhe është ma idealist edhe pretë ma shumë, kurse ajo që ndodhë ma sa njëna, zakonisht nuk është nivel të ati idealit që që kime nuk kërë këtë student. E kjo kongë ma kujton qatë farë periude, qatë fazë, për që to edhe këmë zilë. Andrat e mba. Po andrat e mdoja, realiteti nuk është i keqë, po me gjitha të andrat janë andrat. Sa jeni nostalgjik ndoshta për atë ko? Po jem nostalgjik për muzikën asaj kohë më tjetër. Sepse pa dash me në nëshmu në kërkonë se që li e ka shije në vetë, po tash qka për ndëgjohet, nuk është nivel të vlerave artistike muzikore qka është ndëgju në atë kohë. Edhe rock muzika kur ka fillu, ka fundi viteve 60-ta, fillimi viteve 70-ta, edhe pak ma vonë, e ka pru një vlerë tre, ka pru një frim tre, nuk ka qenë veç muzikë, ka qenë një mënyrë e të mendumit, mënyrë e të jetumit, ju kujtohet lëvizja hipikve, ku e ka pasë në fokus pacën. E mendoj që ajo muzikë, me ato mesaje i mëngonë kësaj kohë, sot për ndëgjojmë lojle muzike, ku njëzit folin superlativ për veti, këdojnë superlativ për veti, që nuk mendoj që është
Duke mendoj që është vlerë muzikore. Po, nuk ju pëlqen muzika moderne ndoshta, ose nuk preferoni me dëgju. Nuk më pëlqen, nuk po them që s'ka vlera, po mua nuk më pëlqen sepse unë kam një shije tjetër. Atëherë. Nuk më do me gjyku se cila gjenerate ka muzikën e vet. Po, kryetari po ndalemi tek kënga e dytë. Po kënga e dytë të cilën e keni përzgjedhur është Smoke and the Water. E, kjo kong, Smoke on the Water, është kong legendare e rock bandit matë mirë në histori, Deep Purple. Tash, historia se si është kriju kjo kong është kur një kasino në Montreux, në Front, në Zvicër faktikisht, është kall. Edhe kur është kall ai kasino, pjesë të lokalit kanë shku në detë. Përshka kësa është në liqenë, faktikisht. është afer liqenit shumë. Konga në këmë dëgju, kështu me një tasha mirësi shumë të madhe. Mirë po, si vjetë, në korrik, këmë shku në qatë kasino, ku është incizua jo kongë. Edhe në qatë kasino, si fakti që është djega e kasino, ka ndiku që konga të komponohet dhe të kryohet. Edhe unë shkova në Montreux Jazz Festival si vjetë, edhe qatë në qatë lokacion, më do këni ndjenë shumë interesante mas 40 kusur vjetë me shku në qatë lokal ku është inspiru kongëtari apo kompozitori i kongës Smoke on the Water. Ishtë ashtu që shekeni Panamë ndu? T'japin do një emocion? Kishtë qenë pak më ndryshe se për para ka qenë studio. Edhe qatë në qatë lokacion edhe bandi Queen i ka inqezu shumë albume, 5 albume. Mi po edhe atë studio. Mi po në atë ku ka qenë studio muzikore, tash ishte kasino. Edhe kur është kalla jo, i ka lind ideja bandit Deep Purple që me inqizu që atë kongë Smoke on the Water, edhe konga është bo legendare, mirë po pak nështë të njerëzë e din se prej kahit ka ardhë ideja për mu inqizu që e kongë. Edhe kur shkova si vjetë, ma e poshë atë kasino, e poshë atë lokacion, e poshë ishë afer liqenit, mu dokë interesant se mu dokë që më këthejnë atë ku. Edhe të qysh një përjetim pak pak edhe nostalgji po, për atë ku, për atë muzikë. Ok, po sa dëgjojnë do shta gruaja, fëmijet, muzikë rock, jazz? Po gruaja ka fillu më mësu, ma që është muzikë. Ska pas qare. Shijet e njëta i keni, apo e ja u keni imponu një farë pojnë shijetve? Jo, dalojnë, me bashkëshorten, me flutrën, dalojnë pak shijet muzikore, kurse me fëmijet janë identike. Për e thamë fëmi se Elena i ka 32 vjetë i bën tash, kurse Adonisi 29 i ka kalu, po ata s'kanë pas opcion tjetër se jenë rritë kushtimisht me thonë të bombardu me rock muzikë. Edhe shia në kanë pothuaj se identike. Elena ngonë ma shumë kështu, ma soft, kurse Adonisi ma heavy. Ok, po tash për shembull kur dëgjojnë këngët e këngëtarëve tanë të cilët po publikojnë këngë, besoj ata i dëgjojnë më shpesh edhe jeni edhe ju ndoshta imponuar mi dëgju ato këngë. Po jo, nuk i ndëgjojnë, ata ndëgjojnë njëtë në muzikë që i ndëgjojnë une. Edhe kurta që lëshojnë muzikë të shpia, stili, mund me qenë e band tjetër, po stili muzikor është një. Kanë të një tatë shie muzikore. Të një tatë shie. Po ju keni qeni imponuan nga dikush i familjes, zakonisht është një gjithmon një vëllaj madhe se një motën me madhe, që pak a shumë ja u imponuan atë shie të muzikës. Jo përshka kësë në skompas, atë vëllaj matë madhe, asë motën matë madhe, bile mi ju thonë drejten, ka qenë befasie ja zakonshme për printe mi, cilët kanë qenë gërbeqar, baba ka punun në bukpjeks, edhe si mas logikës ti, tjali nuk është në regull, dëshka se përngon muzikë pa lidhje. Edhe në atë kohë me ndëgju rock muzikë. E tilë është konsideru, në atë kohë. është konsideru e tilë, mirë po vetë natyrshëm karda. Tu ndëgju, tu më pëlqy, diku në moshën 11-12 veqare këmë fillu me ndëgju këtë laj muzikë. Edhe bendi ndërtëpart që këmë ndëgju ka qenë bendi Sweet. Band britanik, anglez. Mirë po masë e nga ma vonë, normal këmë fillu me ndëgju edhe bende tjera edhe shia, veç sa është zhvillu edhe ka metë, të më thonë, qëto standarde, qëto kriterë për me ndëgju muzike edhe qëtë laj muzike, une shumë shpesh e ndëgjoj me një pasion, me një shia. Shumë shpesh shkoj edhe në për koncerte edhe në për Europë. Koncerte zë tila. Koncerte të bendeve të rock and roll. Edhe ka pas kove të fundit në shkup bendet mira që kanë pas koncertet mira. Kënë qenë pjesë marës? Po. Shumë shpesh. Herën e fundit e kemi ndëgju në shkup, më zga bofësha,
White Snake. Mm-hmm. Edhe, jo, Deep Purple, White Snake e kanë anulu koncertin për shkak se David Coverdale i ka pas probleme shëndetësore, pak. Kurse Deep Purple në maj të vitit kalum, 2022. Okay, po ndanimi tek Wind of Change. Wind of Change është kong legendare e bandit Scorpions, e cila ka lindë në momentin kur ka ra muri i Berlinit. Mm-hmm. Edhe vetë titulli kongës, Wind of Change, është fryma e ndryshimeve. Edhe në atë kohë, me ramjen e murit Berlinit, me një farë mënyrë ka fillu demokratizimi i pjesës lindore të Evropës. Edhe konga lidhet me fillimin e një procesit të demokratizimit të Evropës, Wind of Change, edhe une, kur të ndëgjohet kongë, më kujtohet ai moment, ai proces. Mm-hmm. Edhe kur kemi qenë fushat për kryetarët komunës, kemi organizu disa herë rock party, mm-hmm. që për disa njës ka qenë befasi pak, edhe gjithmoni, këmë thonë ti me nën kësirit shokotim, filo me kongën Wind of Change, sepse komendu se edhe une do të abini ndryshim në udhëheqjen e komunës prezidentit, gjo që edhe besu që ka ndohë. Po, e për deri sa po e dëgjojmë, çfarë që bëtë bie në mend, për mendit që të vinë në ato momente, ndërshta lojmet shumë ta në media, si keni moni informatat në atë kopër mes gazetave, radio... Në atë kohë, une këm shëtit shumë në për teritorin e ishë Jugoslavisë, mm-hmm. në për Kroacima të epër. Mm-hmm. Po dhe paradoksalisht, në atë kohë ne kemi pas drejt me levit në për Evropë pa viza. Mm-hmm. Edhe me një pasaport, si student, më kujtohet që kemi levit në për Gjermani, në për Itali. Edhe kata që kom shku, në për shqitore, muzikore, CD nuk ka pas, as DVD nuk ka pas, po ka pas long play records, ato plakat e mdoja, kështu që jo. Mm-hmm. Edhe une ku shkojshna, i selektojshna ato bende që më pëlqejnë mu. Edhe me kalimin e kohës, që ku ma rritë dyku një 500 asifër. Po, kanë qenë kushtushme në atë kohë plakat e tila? Po, jo shumë. Jo shumë, përshka këse, tash nuk di me shka me krasu, mirë po, gjendën ekonomike kemi pas për mi mesetarën. Të ju falendru faktit se baba ka punu në fur. Mm-hmm. Edhe, unë e kom pas mundësi, ka do që kom shku, ka 2-3 plaka i kom ble. Edhe, me kalimin e kohës, që në bodi ku afer 500, e tash mm-hmm. gjitha ato janë në dhomë të Elenës. Do me thonë i ruani akoma. Po, po, i ruani akoma. Mas e në ma vonë kanë dalë CD-t, po uh-huh. do CD-t jo një 3-400, përstu. Edhe më kujtohet me një moment për mjë të regu sa është e rëndësishme edhe qëfar pasioni kemi për këto. Uh-huh. Unë i thash Elenës, për du më shqit këto plakat, long play. Tha, a jetë trenua, tha, për du më shqit jetën tonë. Kja të regan sa, është jetë spikatër muzikore e keni. Po, edhe një farloj pasioni për qatë laj muzike, e cila për ne është ma shumë se muzikë. Po, për ndështë janë edhe kujtime të vleshme për ju, me qenë se keni marrë nga shumë vendet ndryshme plakat e tila dhe gjithmonë ju këthejnë pas në ko. Po, definitivisht po, ka një heri marrë i këqyri, se ju shkruun, kure mm-hmm. kom bleje, kom shkru qytetin. Mm-hmm. Edhe e shoh, anë Split, anë Ljubljana, anë Zagreb, anë Gjermania, anë Italia, ka këmë thu, kur kom bleje dhe aty shihet. Edhe me një moment të këthen që atë ko, edhe të fillon me kujtu atë shqitore, atë vend aty atë. Edhe është një farloj nostalgjie, edhe është një farloj, është me thonë krenari nuk dija është shumë, po është edhe një farloj krenarie që kom pas mundësi, dhe me thonë, në atë ko, kryesisht të ju falendru babës timi cili ka qenë ekonomikisht mirë për atë ko. Një këngë tjetër të cilën e keni përgjithë është We Are The Champions. Kjo është kongë, unë e kom dëgju shumë Queenin, uh-huh. sepse Freddie Mercury ka qenë vokali ma i mirë në rock muzikë, definitivisht. Edhe konga We Are The Champions simbolizon, të më thonë të regonë, ne jemi kampion. Edhe gjithë mu në kom pas atë ndjenjen kur do të venë momenti mu bo kampion për të shka, edhe me lëshu që atë kongë. Edhe ajë moment ka ardhë, si kryetari klubit basketbolit, për herë të parë, mas lufte, Klubi Basketbolistik Bashkimi u bë kampion i Kosovës, edhe normal, momentin e marrjes të trofeut të kampionit, ne kemi lëshu kongën We Are The Champions, që të tregon se jemi bë kampion në basketbol. Është një kongë që përdoret shumë shpesh nga kampion të ndryshëm, mirë po une kërë ndëgjerat kongë lidhet me titullin e parë të kampionit të Kosovës në basketbol, Klubit Basketbolistik Bashkimi, kur unë kam qenë kryetari klubit. Po, tash, po dhirët me politikë, ndërshta, diçka? Po, i tash, po, dhe gjaj. Edhe me politikë. Vetë me basketbolin. Jo, edhe me politikë lidhët, se ma kujton momentin e fitores edhe
kthimit PDK-s në pushtet në prezent, që ka qenë më të vërtet një fitore e madhe, të e marë parasysh faktin se vetëvendosja ka qenë pushtet, edhe nivel lokal, edhe nivel qendror, por megjithatë, me përkrahjen e madhe të qytetarëve të komunës Prizrenit, kemi arrit me fitu, që pa kush e ka prit. Mirë po unë e kom besu, e tash në momentin kër e fiton, të krijohet pak një farë ndjenje e... Kampionit. Kampionit, po. Edhe ta prokuton edhe kongën We Are The Champions. Ta shkon me shiku basketbol ndo njerë? Po, po, shpesh shkon me shiku basketbol, mirë po, për jo thonë drejten kam prit pak ma shumë për klubit basketbolistik bashkimi, këtë sezon, po, me gjitha te, ekipi është i mirë, po të qysh për mungon në ajo farë shprehia e fitoreve, mentaliteti fitos, i cili une po besoj që me kalimin e kuos do të të kthehet, edhe bashkimin besoj shumë që në play-off do të tregon vlerën e vërtet. Të shpresoj. Ok, po ndalim i te kënga tjetër, Stairway to Heaven. Stairway to Heaven, si mas shumë adhuruesve të rock muzikës, është konga ma e mirë në histori të rock muzikës. Edhe tash kore bën një përzjedhet kongve të stilit muzikor të cilin unë adhuroj, nuk ki qysh me anashkalu Stairway to Heaven. Është bandi Led Zeppelin, bandi në është atë, s'pa tham ma i madhe, por shumë bandi madhe në histori të rock muzikës. Edhe Stairway to Heaven e ka një tekst pak filozofik, po definitivisht është rock konga ma e mirë në histori të rock muzikës, jo veç si mas shies time, po si mas shies shumë adhuruesve të rock muzikës, edhe thjesht s'ku mujtë me lonon është pa e shtin që t'list kongën ma të mirë në histori të rock muzikës. Për ndryshe, juve që jeni shumë treja, ju rekomandoj me ndgju këtë që të kongë, edhe kini me po se aty ka shumë vlera muzikore të cilat jam i sigur se kam ju pëlqyt. Po, gjithmonë ka një mesaj në këngët e tila, përmendë dhe grupe rock gjitha tuja, ka ndo një rock grupë kosovarë që të pëlqenë edhe që shkon me dëshirë, me indikë, mbrëmjet e tyre ose koncertet? Ka që shumë, unë e kam një shok shumë të mire, është i Prizrenit, është gitaristi ma i mirë shqiptarë, jo kosovarë, po shqiptarë në përgjithësi, është Menan Keseri, edhe një balad ti e këm shtim këtë list, po ka dhe grupe kosovare, po unë e ma shumë i këm guhet o matë vjetrat. TNT-n, përshem, Alminatorin, qëtë loj të bendeve, sepse ata kanë kultivu këtë loj muzike në të ku, mi po ata e në halakti, edhe ajo muzikë është si mas meje, ma e mira. Dite tona është një instrumental nga Menan Keseri, që e përmendëm me herët. Jo rasisht e kom shtin këtë list, ditët tona është një instrumental i cili e përshkruun, e ilustron faktikisht, kohën kërë ne kemi qenë refugjat, qëka në ka ndodhë gjatë lufte. Edhe Menani e ka bo një melodi instrumentalet jashtë zakonshme, ku qëllimi dhe mesajji, qëllimi pëse është bo kjo balad instrumentale, edhe mesajji që i për të është historia cila harrohet për sëritit. Do me thonë ndërlidhet me faktin se me ju dhonë një mesaj qytetarëve të Kosovës që mos të harrojnë të kaluën, mos të konfrontuën shumë me zveti. E kemi harru ne të kaluane? E kam përshtypin që ka një garniturë e njëzve cilë të kanë harru të kaluën, cilë të shajnë të kaluën, cilë të thonë që këtu ka pas 20 vetë krim, hajni, korupcion, qlirimtarë tonë i klasifikunë si të rathtarë. Menoj që kjo nuk është e mirë, mund të kemi mendimet ndryshme, mund të kemi mos pajtime, po një qërimtari, mi thonë të rathtarë, me dhe që nuk është ndershme. E kjo melodi, në fund e ka një tekst që thëtë historia e cila harrohet përsëritet. Me qëllim që mos në përsëritet historia, nuk duhet të harrohet. Duhet të ruajmë dallimet tona, se cili opinionën e vetë, mendimin e vetë, po për një grusht vota, me thonë të rathtarë, një qërimtari, me dhe që nuk është ndershme. Më dalim e edhe tek përgjithja e fundet, Pink Floyd, Wish You Were Here. Jo, ki kalu edhe një kong tjetër. Wish You... Po. Më do këtë që i kalu edhe një. Oke, Wish You Were Here, është kënga e fundet nga Pink... Po, shtatë. A, që kjo shtatë? Wish You The Here, po, po. Oke, regullat. Shkoj shumë shpejt. Shkoj shumë shpejt. Wish You Were Here, Pink Floyd, është një rock band i famshëm, rock psikodelik, kanë shumë kongë të mira, po konga Wish You Were Here, neve gjithë mund, po mëndoj gjatë jetës, dikush në mungon, atë mungon një shok, a një kolega, a një familjar, edhe ku qatë person nuk i ki afer për shkacet ndryshme, të kujtuat konga, mund për kujtuat konga Wish You Were Here. Në momentin që e të gjënë, qatë
Në momentin që ndëgjon, faktikisht kujtohen ato momente të bukura me atë person të cilin, i cilin ose nuk ekziston fare, ose nuk jeton më, ose nuk është afër, ose në çat moment të mungon, edhe konga Wish You Were Here e ilustron çfarë gjendje psiqike ku dikush që ti e don shumë nuk është afër teje për një arsye ose tjetër. Po, ke shumë momente të tilla? Po nuk ka shumë, po ka. Për shembull, tash më përmendi dy raste pak më të veçanta. Një shok i imi, ma i afër, mi nuk jeton më, ka vdek para 10 vitesh. Ose një motër ime që ka qenë marese une, ka vdek në vitin 2010. Edhe ata persona nuk jetohen më, ku të ndëgjoj këtë kong, më kujtohen ata njerëz, Wish You Were Here, dhe më thonë sikur ti ishe këtu. Shpesher këngashu dhe shërimi shpirtit edhe i gjendjes momentale, emocionale. Po, definitivisht po. Definitivisht po, edhe me një farë mënyre, të paktën si mas meje, varsisht prej asaj se çfarë stilit muzikës pëlqen, tregon shumë edhe për personalitetin, për karakterin, për shpirtin. Ata njerëz që ndëgjojnë për shembull rock muzikë shumë tash, por janë pak më dinamik, më temperament, ata që ndëgjojnë ballada më shumë janë më qetë, pak më stabil. Unë jam të që kjo pjesa. A, po mirë. Okej, kryetar, është edhe kënga e fundit e përzgjedhur. Faleminderit shumë për gjithë këtë listë që e keni sjellë, edhe faleminderit gjithashtu që keni ardhur sot nga Prizreni. Faleminderit juve që më mundësut që përmes preferencave të mia muzikore të shpalosi edhe një pjesë të personalitetit edhe një pjesë të koncepteve. Që jo shpeshherë publiku ka pas rasti me e pa. Po, jo shpeshherë ka pas rasti me e pa dhe jo shpeshherë kum pas unë mundësi me fol në që ka që detale, me shprehë që të preferencë ti me muzikore edhe me inë detale për disa kongë të preferu me të mjetë, kështu që ju faleminderoj. Po, me qenë se jemi në fillim të vitet, qartë pret shumë punë këtë vetë, e keni nisë me energjit mirë, me energjit madhe? Po, definitivisht po, tash, masi jemi në fillim të vitit, në qëtë kontekst, temës që e patëm, po du me paralemru një rock dhe blues festival që ka më fillu si vjetë për hertë parë më matë prizen, edhe me kalimin e kuës dhe të bëha tradicional, edhe qëllimi është që me jodhon mesajin qytetarëve të Prizrenit, po edhe të Kosovës, se Prizreni, si qytet, e ka një tradit të rock muzikës, edhe rock muzika ka vlera, edhe me promovu muzikën si t'il, edhe me ofru mundësin që të rrit të shëjojnë që atë rock muzikë, edhe kujt i pëlqen, dhe të vazhdojnë të ndëgjojnë. Okej, në cilin muaj paraprësisht pritet që me fillu kë festival edhe që me qenë... Po presim që dikun në qershor do të fillojnë. Në qershor, po. Okay, për shkak se Prizreni ka disa festivale, edhe ne kemi menduar që me begatu edhe me një festival të rock muzikës. Pse jo? Jo plot një vit, por plot me aktivitete kulturore edhe... Po, do të ketë aktivitete kulturore, do të fillojmë pra me këtë festival, pastaj do të kemi festivalin e ndërkombëtar të teatrove me skena të hapura, do të kemi festivalin tradicional Zambaku i Prizrenit, Dokufestin. Masa e na festivalin kongëve për fëmi, flutrat, edhe festivalin, ka festivalet tjera të kongëve të vjetra që e organizohet Shoshnia Kulturo-Artistika Agimi, edhe në bashkëpunim me ta do të kemi një varg të aktiviteteve kulturore të kësaj natyre, edhe besoj që për se cilin shije, për se cilin person do të ketë. Diçka. Kështë që shumë i kryetar, faleminderit shumë për shkak se jemi mësu që politikanti shuhem vetë në për intervista më serioze, për intervista për politik në përgjithsi, kështë që shumë i rështë që shikua si tanë mjë njofte dhe në një kënd tjetër, ja shpet ku të politikës për muzike, për shumë qka tjetër. Shumë faleminderit, po edhe kjo është serioze. Po edhe kjo serioze, po serioze. Serioze. Serioze politikët. Politikës. Faleminderit shumë që ishit me ne, për të dëshirojmë një vit për plot më shëndet edhe suksese në punë vazhdo. Faleminderit dhe juve për këtë buzëqeshje edhe për energji pozitive që dita po fillon marë. Apo në fakt edhe jo në esëllët këtë energji pozitive nga Prizreni. Ja, unë e gjitha këtu. Unë e gjitha në mesin të uaj. Faleminderit shumë, kryetarë. Faleminderit dhe juve. Faleminderit shumë.